Për shëndetje, pundiq një edicioni në Gjojnë Shqipe këto në të rinë u juftoj të njeni me lajmet e përgatitër asot për ju. Dekreti flukseve për pun sezonale për vitin 2011 vjet, i propozuar nga Ministria Brençme dhe Welfare Italiane dhe miratuar nga këshili ministrave 7.000 shkurtin e shkuar për të publikimi në gazetën zyrtare. Ky dekret programon hyrjen e përkohshme për, për punë sezonale për këtë vit në territorin italian deri në një kuotë maksimale prej 60.000 punonjësish jo komunitar. Ministria e Punës dhe Çështjeve Sociale së bashku me Ministrinë e Brendshme kanë vënë në dispozicion një çarkullore të drejtuar strukturave territoriale për kace për mbi udhëzimet se si do të, të zhvilluan procedurat, mënyrat e paraqitjes së kërkesave, si dhe ku mund të kërkohet autorizimi i ashtuquajtorit Nula Osta për punësimin sezonal. Dekreti përshin këto loj kota hyrjeje. Punonjës të varur sezonal, jo komunitar të këtyre vendeve, si Serbia, Malizi, Kosova, Kratësia, Macedonia apo Ukrajina, dhe në vendet e lakët aziatike si Pakistani, India, Bangladeshi e tjerë. Punonjës të huaj sezonal jo komunitar të atyre vendeve që kanë firmosur ose janë duke firmosur marveshje dy palshe me shtetin italian në aspektin e emigracionit si vendi në Shqipria, Tunizia, Maroko, Moldavia dhe Egjipti. Në këtë dekret përshien avato punonjës të vendeve jo komunitare të lartë përmendora që ndodhe në teritorin italian për arsye punet të varur sezonale për një periullë dy vjeqare, për të cilët dhenë si punës mund të paracisë kërkesë nula osta shumë vjeqare për të njëjtë në arsye punësimi të lartë përmendër, duke shmangur në këtë mënyrë hyrje në këtyre punonjësve në teritorin italian në përmjet flukseve. Për informacionet të mëtejshme mund të klikoni adresën e më poshme të Ministrisë së brendshme të shtetit italian. Në Turinu nga data 3 dhe në 9 mars dhe të zhvillohet edicioni i një mbjet i Piemonte Movie G-Local Film Festival, ku një hapsir të veçan dhe të zër edhe kinematografia shqiptare në seksionin të del Cinema në përmjet Focus Albania, të organizuar nga qendra kulturore shqiptare, Piemonte Movie dhe shëqata Italo-Shqiptare Vatra. Filma Shqiptar dhe të projektojnë në disa kinematë të qytetit si në Cinema Empire, Cinema Massimo apo Cinema Cineporto në gjuhen originale, me titra në gjuhen italiane. Filmat përfacues të kinematografisë shqiptare në këtë festival janë Alive i regjizorit Artan Minaroli, East West East i regjizorit Gjergjovani dhe Kukumi, film i regjizorit Kosovar Isi Qosja. Tëftuar special në këtë festival, ambasadori Republikës së Shqipëris në Itali, Zoti Leshkola dhe gjithashtu Yliri i kinemas shqiptare, aktori Nik Gjelilaj, protagonist edhe i filmit Alive. Me këtë rras në sajt të biniakzimi të këti festivali me First Step Film Festival të Tyrannës, për herë të parë do të shfaqen 5 kortometrazhe të realizuara nga regjisor të rinë shqiptar. Nuk do të mungojë edhe regjisori i ri shqiptar Torin Ezia Erjon Kadilli, që do të prezantoj filmin dokumentar Sono Stato Dio in Bosnia. Çmimi i hyrjes është 4 euro. Për informacionet të mëtejshme mbi projektimet e këtyre filmave, klikoni adresën e më poshme, ku mund të konsultoni programin e festivalit dhe atër të Fokus Albania. Të shtunën mes 5 dhe 6 marsit, simboli qytetit të Turinos, la mole Antoneliana, do të ndryqohet e gjitha me njërën rosë si simboli solidaritetit të, të gjitha grave dhe komuniteteve të grave të huaja në qytetin e Turinos për masakrin e vrasjes e mira grave në qytetin e Sjudath Juarez, mes Meksikës dhe shteteve të bashkuar të Amerikës, ku për fat të keqë vrasjet vazhdojnë pa pushim edhe në ditet e sotme. Iniciativa titulluar tituluar as një tjetër është e ideuar nga Marisela Ortiz Rivera, e cila në djetor të 2008 është vërsuar me titullin Qytetare Nderi nga kretari bashkisë të Torinos për kurajon dhe luftën që ka zhvilluar kundër autoriteteve meksikane për të bërë të mundur zbardhje në rreth 4.000 vrasjeve dhe zhdukjeve të grave që kanë ndodhur në Sjudath Juarez në 15 vitet e fundit. Edhe qytetet e tjera që kanë aderuar në këtë iniciativë, si Bologna, Ferrara, Gjenova apo Firenze, po në këto data, me 5 dhe 6 marsit, do të ndryqojnë me njërën rosë simbolin më të rëndësishëm të qytetit të tyre. Kjo iniciativë zhvillohet pikrish për ndër të ditës ndërkomtare të gruas në 8 marsin e ashëm. Mostra fotografike autoportret i Kalongos është ideuar dhe organizuar për një sensibilizim të publiku të gjërëve që anërish studentet e shkollave bi realitetin e hidhur të kampeve të të shpërngullorve në Ogande në Veriut në Afrikë, një vendi goditor dhe indar nga 25 vite luftet civile. Ekspozita do të jetë aha për diri me 31 mars për balë Palacot Civico dhe është nën patronajin e bashkisë të Torinusë. Për herë të parë, katër fundacione si AI San Paolo, Kari Parma, Kari Plo, Monte dei Paschi di Siena dhe 4000 organizata jo qeveritare punojnë së bashku për të mbështetur popullatën e shpërngullur dhe popullin e varfër fshatar të Senegalit. Projekti parashikon edhe një aktivitet sensibilizimi dhe edukimi i drejtuar shkollave në përmjet njësër evenimentesh në katër regjone që marrin pjesë në këtë projekt, si AI Piemontes, Lombardis, Toskana dhe Emilia Romania. Për informacionit të mëtejshme dhe pjesmarje në këto laboratore, mund të kontaktoni adresin e emailit mailit të mëposhme ose numrejnë e shfaqën në këtë moment në monitorin të uajnë. Tashme në edicjonin e ti të djetë, ju lavorohë rikëthejet me njëmë djetë dhe 12 mars në palatin olimpik të sportit i Sëdzaki. Ju lavorohësht një mundësime të i për për të favorizuar takimin me sature që ofrojnë punësim në sektorin turistik, hotel, qendra benesere dhe pra ta që janë në kërkim të kti punësimi. Manifestimi është i promovuar nga regione Piemonte, provinsa Turinës dhe qytetit e Turinës me koordinimin organizativ të agjensive interinale për punësimin. Kështë edhe edicioni i lajmeve për ditën e sot me të dashërmiqë. Për informacione dhe lajme të mëtejshme, mund të vizitoni faqen zyrtare të internetit të edicionit në Gjurën Shqipe, adresat i cilit shfaqet në këto moment në monitorin tuaj. Unë ju falendori për vëmendje, në bashkë mirë të kofshim, jave në arshme.